Çështja e namazit vëllezër është synimi i shejtanit me ia prish njeriu të më thon vëmendjen namaz. Prandaj erdh vi shejtani dhe ja përkujton njeriu kujtohe kët, kujtohe at derisa njeriu të haron se sa rekate ka fal. Tregohet për një rast për Ebu Hanife rahimahullahu taala, Imam Ebu Hanife rahimahullahu, kur ju ka fol domethënë se sa është shejtani i përkushtuar që njërë më thënë me aprish atë koncentrimin namaz, për kushtimin namaz, thët i kisha hup, thët, disa të holla, disa lira, altana, së më kujtoheshin, thët, ku i kisha vënë. Thët, kur jo më falë, thët, kur jo më li, thët, namaz, trak, thët, me njëherë mos përkujtu. A me aprish namazin, a mos me aprish namazin. Njëtë këshu një rast vlezër ka ndodhë me një prej vlezërve që punon në Mekke, tek sahati, nalt. Një prej vlezërve që punon të sahati nalt atje, thët, aji është nuk ose është i Francës, thët, kam tjenë, thët, shkova, thët, në gjami, me vones, prej punës, për shkakt punës, marra abdes, edhe, thët, kur jam gritë, thët, nas me nalt, thët, ma thët, kam hip në gjami, thët, me falë namazin, Allahu Ekber, sahati nuk është. Sahati 5.000 euro. Tja pi selam me shku shpejt, atje është sahati. Ja, shejtani thot, lejohet, përshka arsyes me prish namazin. Kanë me shku 5.000 euro. Unë thëmë, ja, namazin është më më rëndësi. Atërë shejtani thot, bon vezvese, vare shpejtoj namazin, mëse zgjatët, e kam zgjatët namazin i qindis, luft me shejtanit. Thot, kër kam zritë, thot, poshtë, nuk është sahati. 5.000 euro sahatë. Që atër kam thonë, Allahumme e gjirni fi musibet i hedhi, wa khlufni khajran min hu, o zatë lutëm, shpërblem për këtë sprovën time që më ka ndodhë, dhe ma zavenso me diqka matë mirë. A dini qka ka tjenë zavetsimi vlezër? Një sahat i dorës 5.000 euro, Rabbul Alemin ja ka pru me sahatin matë më thëmë botë, si dhurat, ati ma artë me punu. Pa. Prandaj, kjo është sfit, parate e vinë shejtoni vlezër, se ndoshta që ajë namazi ytë është namazi fundit, si e ke përfundu. A ke pa vlezër? Qka është qështja kryesore, kur ta bëjsh shpion të ande? Ke punu 40 vite, ke mbledh pare. Edhe e ke ndru me pas një shpi. Si në ndër, edhe një shpi, si thënë, para se me të bo, ajë ingjineri në fletë me të botu, te e ki atë ndërën të ande, ku e do në dhemën e fjetjes, ku e do në pas sahunën, ku e do në oborin e parkingun krit. Mirë për kur të bëjë qatë shpinë, se endi kryesor, ku është në atë shpinë, ku është në ndërtimi kryesor, të qatë i jo vlezër, fundi. Po që qatë i nuk e bonë mirë, mas tre viteve si tja njëse bora, era, shqip me hi, shkoj punët. Pra ndaj qështja namazin vlezër është, dhe më thënë qështja më kryesorja, dhe më thënë namazin që e falim.